Celula Isis e shkateruar në shkodër fundjavën e kaluar ka dyshime se ishte nën në urdrat e lavderim më agjerit, më të njohë shqiptar që lufton për kra Isis. A i kështë ngritur një struktur me disa personat të besuar në Kosovë, dërsa synimi kryesori ti ishin sulme terroriste në Shqipëri. Përveç sulmit në stadiumin e shkodrës me antë përgjimeve, shërbimet e huaja inteligente kanë arritur të kapin biseda me skatër të arrestuarve në Shkodër, se ishin duke përgatitur edhe sulme të tjera. Një burg në Shqipëri ishte në shënjester, në këto ambjente që ndrojnë disa nga të dënuarit e dosjes e gjadistve. Ata u dënuan me 120 vite burg në maj të këtiviti nga gjukata e krimeve të rënda. Të prangosurit Gjezair Fishti me datë Hasani, Rgjus Faslia dhe Bekim Protopapa janë betuar zot merë një hak, da i nën të dënuarve dhe do t'i lironin. Drejtimi i celullës së shkodrës bëjnë nga Kosova. Personi që ishte kontakti me santarve në Shqipëri dhe Kosovë, ishte imami arrestuar Gjezair Fishti. Hyrje dalit e ti në Kosovë janë të shumëta dhe ka prova që a i është akuar me disa nga të arrestuarit në këtë vend, përveç rolit si pik lidhje me zdy vendeve, fishti bënde propagandë pro shtetit islamik në ligjeratat e ti në gjamit të ndryshme. Ka dyshime se sulme terroriste mund të kishtë edhe në Kosovë, për këtë arsye të shtunën ati u prangosën 7 persona.